Miq, përshëndetje. Policia e shtetit informon se sot nuk ka pasur deri tani asnjë këmbë njeriu në rrugë në të gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë. Natyrisht, asnjë përveç forcave të rendit, të ushtrisë dhe operacionit humanitar që vijon pa u ndalur në ndihmë të gjithë atyre që janë më shumë se gjithë tjerët në nevojë. Mirënjohje të gjithëve ju. Pa dallim feje, krahine, ideje që mbyllur brenda shtëpisë po e pengoni për parimin e armikut. Dhe po jepni një kontribut të jashtëzakonshëm në këtë luftë ku mbar njerëzimi sot për sot ka vetëm një armë, rezistencën e durimit popullor. Dua t'ju informoj se deri dje ne kemi mundur të ndihmojmë drejt për drejt 14.428 familje. 11.089 prej tyre me ushqime, 1.203 prej tyre me ndihmë mjekësore, barna dhe asistencë shëndetësore në shtëpi, si dhe 2.136 për nevojat tjera. Do të vazhdojmë pa pushim për ditë të trokasim në dyert e pensionistëve të vetmuar, në dyert e familjeve me probleme të mëdha ekonomike, në dyert e familjeve të prekura nga tërmeti që s'kan as derë sepse jetojnë ende në çadra, dhe do të bëjmë gjithçka që të mos u mungojë ushqimi bazë, medikamentet e nevojshme dhe çdo ndihmë urgjence. Disa për jush të cilëve vesi i keqit folurit pa lidhje, virusi i keqit parit mbrapsht, apo zakoni i keq i mlefit politik nuk ju ndahen. Asë në këtë kohë kolere, nuk rindot pa e treguar veten duke shkruar komentet ulta, të turpshme. Për ata të cilët nuk rinë si të gjithë të tjerët në shtëpi po janë rrugëve, që të shërbejnë njerëzve në nevojë. Shohin videot informative nga operacioni humanitar dhe flasin për show. Po qëfar show, ju martë mira, ju martë qëfar show, që e keni mësuar gabim dhe e përdorni këtë fjalë për të përqeshur informacionin që ju jepet nga frontet e ndryshme të punës. Flasin për vjedhje ndihmash dhe për selektivitet, po ku e pat, o ju martë mira vjedhjen nga shtëpia, apo me satelitet e mendjes mbrapsht e me dylbit e syve që nuk duan të shohin. Flasin për popullin që po vdes për buk, po për cilin popull, e kam fjalën këta, kur vetë janë të ulur në shtëpi dhe luajnë me iPhone, duke u ankuar dhe i dje masivisht se po ju mbaronte interneti. Ja ku më keni mua, më shani dhe më kërdisni sa të doni, po respektojni. Respektojnë ata që po shkojnë shpim-shpi, njerëz dhe forcave të armatosura dhe të shërbimeve sociale të shtetit e të bashkive, cilët nuk kanë asnjë borxh që të lexojnë pislloqe dhe gromësima gojësh të këqija në komentet e operacionit humanitar, kur ai postohet përmes videove. Ne po bëjmë gjithçka dim dhe gjithçka mundemi, po bëjmë të pamundurën dhe do ta bëjmë deri në fund. Nuk duam as lëvdata, nuk duam as medalje, sepse kjo është detyra jonë. Por ama, në këtë kohë të mallkuar, duhet solidaritet, duhet respekt, duhet mirënjohje. Për mira e mira luftarë të vijës parë, që nga mjekët dhe infermierët, që po përballen me armikun në trupin e të smurve, deri tek ushtarakët dhe punonjësit që po ndihmojnë më të doptit, më të varfrit dhe pensionistëve të muar të përballojnë vështirësitë ekstra në këtë luftë përmbijetes. Nesër në 5 mëngjesit do të rihapet qarkullimi për ata që shkojnë punë. Dhe deri në orën 1 drekës do të keni të gjithë plot 8 orë për të bërë pazar. Shoh që ankoheni për oraret, keq kur ishin 2 orare, keq tani me një orar më të zgjatur, por me sa duket, nuk po kuptohemi akoma. Këto orare nuk janë as për qef, as për komoditetin
e njerëzve, po janë orare të imponuara nga nevoja dhe përballimit të një lufte. Një luftë e madhe si kjo që kërcënon ta marri me mira njerëz me vete dhe nuk e kuptoj. Ça lidhje kanë oraret me rrëmujën në përtregje dhe me mos respektimin e rregullit që të mos dalim në rrugë të shoqëruar, të mos rrim në një vend, po të lëvizim, të ecim, të mbarojmë punë dhe të kthehemi në shtëpi. Të mbajmë radhë në rresht, në vit drejt, njëri pas tjetrit, të durojmë, të presim derisa të mbarojmë punë. Disa thonë, të mbyllim për dy javë pa dalë fare asnjëri. Po mirë, po për të ngrënë, si doja bëjmë pastaj nëse nuk kemi mundësi të bëjmë pazar të paktën një herë në dy ditë. Pastaj, pse të mos zbatojmë rregullat? Pse të mos jemi rigoroz në këtë luftë dhe si mund mos na mjaftojnë 8 orë për të blerë normalisht bukën, ushqimet e tjera, medikamentet dhe ata që ka nevojë dhe për të kthyer në shtëpi? Nuk duam të zgjohemi herët që në 5, anë 6, anë 7, mëngjesit, dhe duam të turremi të tërë në orën 10-12, në për dyqane, në për tregje, në për rrugë. Kjo nuk shkon fare. Nuk shkon fare kjo mënyrë në këtë luftë dhe ne nuk të ta lejojmë. Dje, postova një video që gabimisht, një mik nga Italia, më tha se ishte nga Spanja, ku policia reagonte për të shpërndar njerës. Doli se ishte nga Algjeria dhe jo nga Spanja. Dhe u hodhën për pjetë ata që i njini gjithë e që nuk dua fare të merrem. Nuk dua fare të merrem se vesi i tyre do u dalë bashkë me shpirtin dhe s'ka fjalë, s'ka logjikë, s'ka kohë të vështirë që atyre u bën derman. Ju kërkohet ndjes, dje të gjithëve ju për pasaktësinë, po jo për mesazhin atyre pamjer. Gabimi është pjesë e jetës, është pjesë e punës së sonë. Por rëndësi ka të mos gabojmë me qëllim dhe të kërkojmë ndjes kur gabojmë. Më falni edhe një herë që rash edhe unë pre një herë e qytetarit digital që në këtë rast ishte kredi pa fajshëm dhe këtë borullë të jashtëzakonshme pune e lajmesh nuk bëra si që bëjë gjithmonë verifikimin e një burimi. Por ama qëllimi i postimit asaj videoje nuk ndryshon. Dhe nesër mëtej, si që thash dhe dje, forca tona trendit, nuk do të tolerojnë askënd që nuk do që ta kuptoj se grumbullimet pa regull dhe radha distanca është sigurta në për tregje e në për dyqane dhe gjirot në për rrug janë të palishme, janë të rezikshme dhe janë të pa tolerushme në këtë luft. Ne popunojmë ditë natë për një sistem kontrolli të lëvizjeve në mënyrë elektronike, që të mund të bëjmë edhe më të racionalizuar, por kjo do dhe pak kohë, ndërko që duhet të gjithë të adaptohemi urgjent me orarin e ri në këtë situatë dinamike, ku vazhdimisht duhet marim masa të reja dhe të adaptohemi me ndryshimet e vazhdushme, shpejt dhe pa humbur kohë. Kaloni mirë sot miqë dhe bëni çmos që askush në familjen tuaj të mos mbetet pa e kuptuar dhe të mos luaj vendit kot nesër. Bëni çmos që të kuptojmë dhe të veprojmë si në luftë dhe të mos ankohemi drejtëmori, mos ankohemi se në fund fundit nuk na qëlloj të luftojmë si gjyshrit apo si të parët e të parët e të parët tanë në shekuj me pushka, me shpata kundër armiq të armatosur shumë herë më mirë se ata dhe shumë e shumë herë më të mëdhenj e më të forca ata. Çfarë na qëlloj? Na qëlloj të bëjmë një luftë ku fiton ai që nuk del nga shtëpia dhe duron më gjatë në koltuk, në divan apo në krevat përpara televizorit. Paj zotin mos na turproni në jetë tjetëve tamam për mustajet e çelës. Ne duhet t'ja dalim me çdo kusht dhe ne do t'ja dalim kështu së bashku duke shtrënguar dhëmbët, duke mos lejuar që plasja e shpirtit të na nxjerrë rrugëve si shtytje e zakoneve të jetës përditshme dhe duke u bërë të gjithë secili ushtar në frontin e vet, në shtëpi, në koltuk dhe duke mos e bërë njëri tjetrin viktimë të pakujdesisë sonë. Duke mos marr jetë njerëzish me vete
për mes pakujdesisë sonë. Atë që armiku do të na e bëj, të mos e shtojmë dhe të mos e zmadhojmë dhe të mos e bëjmë një mal turpi me gjërat që ne nuk bëjmë. Ti bëjmë gjitha ashtu si duhet. Ne do ta fitojmë me çdo kusht të luftë. Miq, përshëndetje.